Roz Marku ka qenë ndër personazhet më dokumentuar në mediat roz gjatë këtyre ditëve. Para disa ditësh, ai goditi me shpull Gjesin, duke lënë të shokuar të gjithë banorët, por jo vetëm. Reagimi i tij ka vonuar paksa, por ditën e dieshme ai kishte një shkrim në rrjetin e tij social Instagram. Përshëndetje të gjithëve, uroj të jeni mirë. Dua të falenderoj nga zemra të gjithë popullin shqiptar që më keni mbështetur dhe përkrahur në këtë rrugtim as pak të lehtë që kalova. Faleminderit për dashurinë që më dhat gjatë qëndrimit tim në shtëpi dhe më shumë jashtë saj. Mirënjohje për secilin prej jush. Ka qenë një eksperiencë që do të mbetet e paharrueshme në jetën time. U futa në këtë spektakël dhe zgjodha të luaj fort. Të paktë ishin ata që kuptuan lojën dhe vërtetësinë time. Zgjodha të isha i sinqert, i drejt për drejt, pa filtra dhe ndoshta pikërisht kjo më kushtoi në këtë rrugtim. Ndjes për çdo që mund të ketë përjetuar keq atë që ndodhi, por ju siguroj se presioni, veprat dhe ngacmimet kanë qenë të shumta gjatë gjithë rrugtimit tim kundrejt meje në atë shtëpi. Jam provokuar, por në asnjë moment nuk kam zgjedhur të luaj rolin e viktimës, edhe kur fjalët dhe veprimet e rënda më kanë lënduar thellë, kam heshtur, kam duruar, por edhe durimi ka një kufi. Për të gjithë ata që përpiqen të hedhin balë mbi imazhin tim kam vetëm një fjalë. Balta që vjen nga llumi nuk të bën pis. Shumë dashuri për të gjithë ju. Me respekt, Jozi. Lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.